kundër marrëveshjes në shkruar nga qeveria shqiptare dhe ajo greke për varrezat e ushtarëve grek që pushtuan në jugun e Shqipërisë gjatë luftës së dytë botërore. Vendimi i partisë sonë është për ta shtyrë sjelljen e kësaj marrëveshje në parlament, deri atëherë kur Greqia të plotësojë këto kërkesa minimale të rishikimit të historisë së saj që ka brenda kapitullin tragjik të popullsisë çame. Deri atëherë kur shteti grek të pranojë ngritjen e varrezave për ata mijëra shqiptarë të çamrisë që dergjen atje pa një gurt të koka. Pa kohë më parë, Partia Drejtësi dhe Unitet kishte përshëndetur dhe kishte shprehur mbështetjen e saj edhe për vendimin e gjykatës kushtetuese që nulifikoi marrëveshjen me Greqinë për ndarjen e ujrave territoriale dhe të shelfit kontinental. Partia Drejtësi dhe Unitet ishte një ndër forcat e para politike në vend që kishte shprehur rezervat dhe shqetësimin e saj në lidhje me këtë marrëveshje dhe që deklaroi se nuk do ta votonte atë në kuvent. Për sa kohë që ka ambiguitet, pra paqartësi që mund të shkelur qoftë 1 cm tokë apo 10, ne nuk e votojmë. Vetëm 2 ditë më vonë, u publikua video e skandaloze ushtarve grek që thërisnin në mes të Athinës gjakun tën do të derdhim der shqiptar. Qindra protestues u vendosën për para ambasadës grek. Protestës për të denoncuar korret raciste dhe ksenofobe të ushtarve grek ju paraprin 2 deputetët e partisë Drejtësi dhe Unitet, Shpëtimi Drizi dhe Dashamir Tahiri. Për shprehur indignatën tonë thellë, pra gjestë shumtuar dhe skandaloz të cilët ne e pamë gjithë, ako më shumë që ky gjest skandaloz zhvillohej nga persona të cilët ishin veshur me uniformën e shtetit grek dhe ne gjejmë rastin të theksojmë faktin që kjo nuk është bën marrëdhënie të mira midis dy vendeve. Vetëm 2 ditë më vonë Partia Drejtësi dhe Unitet pritin zyrat e saj reporterin e Parlamentit Evropian, eurodeputetin grek Niko Hundis, i cili ishte dërguar nga Parlamenti Evropian për të përgatitur një raport mbi situatën politike në Shqipëri. Ngërçi politik në vend duhet të zgjidhet nga dy forcat kryesore politike. Nëse nevojitet një interpretim juridik, atëherë është gjykata kushtetuese dhe Komisioni Venecias që mund të drejtohen partitë, deklaroi Drizi. Një pikë shumë e rëndësishme e programit tonë është sensibilizimi brenda dhe jashtë vendit, si dhe zgjidhja e një ndër çështjeve më të mëdha të mbetura pas zgjidhjes, siç janë të drejtat e popullsisë çame. Ne jemi një komunitet i shqiptarëve të çamërisë, rreth 300 vet, të krijuar në Shqipëri pas shpërngulljes me forcë nga trojet e tyre në disa vallë. Ku e fundit dhe më e rënda ishte në qershor të vitin 1944, ku vetëm në një javë u shpërngulën 30.000 vet dhe u vran 2500 të tjerë, po aq sa vdiqën edhe nga lodhja dhe uria, sa po arritën territorin shqiptar pas këtij spastrimi të pastër etnik, shtoi Drizi. Nga anë e tij, eurodeputeti Hundis pasi falenderoi kryetarin e PD-s për ekspozen e çështjeve kryesore politike në vend dhe për programin e kësaj partie, deklaroi se është e nevojshme që të dialogohet për të gjitha temat e të gjitha grupimeve. Më 15 prill, në mjedis e televizije socialiste për integrim, kreu kësaj partie zoti Ilir Meta, u takua me kryetarin e PD-u zoti Shpëtimi Drizi, ku zyrtarizuan bashkëpunimin parlamentar për integrimin e Shqipërisë në strukturat euroatlantike, zgjidhjen në çështjeve kombëtare të pasgjithura, me pikësinim kryesor çështjen çame. Çame si çështje e drejtave të njerëzit e kanë programin e saj. Dhe në këtë pikë ne kemi gjetë mirëkuptim të plot, si një çështje e drejtë, si një çështje e drejtave të njerëzit dhe zgjidhja e saj sigurisht që do të forcojë edhe marrëdhëniet domosdoshmërisht shumë të mira që ne duhet kemi me shtetin grek. Qëndrimi i Lëvizjes Socialiste për integrim është shumë i qartë se këto janë në radhë të parë drejtat e njerëzit dhe si tilla ato duhet të respektohen nga të gjithë. Këto janë të drejtat që duhet të njihen nga të gjithë. Presidenti i Republikës Zoti Bamir Topi ka shprehur mbështetjen e tij të plot për çështjen çame gjatë një takimi me drejtuesit kryesor të Partisë Drejtësi dhe Unitet, të cilët u pritën në presidencë. Kryetari i PD-u Zoti Idrizi e falenderoi presidentin Topi për pozicionet e drejta dhe kombëtare që ka mbajtur në vazhdimësi, qoftë në axhendën e tij diplomatike apo brenda vendit, siç ka qenë në ngritje e çështjes pasurive të shqiptarëve dhe në veçantitë komunitetit çam në vizitën e tij në Greqi, si dhe për mbështetjen për ngritjen e një vareze çame apo të një obelisku çame aty. Presidenti i Republikës shprehu mbështetjen e tij dhe të institucionit që drejton ndaj çështjes çame dhe siguroi se gjitha instancat shtetërore duhet të mbështesin fuqishëm këtë çështje. Më 13 qershor, Dashamir Tahiri, deputeti i PD-s, ka duruar pagën e vitit të tij të parë si deputet për një familje në nevojë në fshatin Caprat të Dherethit të Vlorës. Deputeti Tahiri i udhëroi familjes Kaso, që banonte në kushtet mjerueshme, edhe një shtëpi të re. A i theksoi se ishte i lumtur që mundi të animonte sa do pak familjen Kaso, pesantarshe, e cila prej shumë vitesh ka qenë mbyllur nga halet dhe sëmundjet.
Një delegacion i Partisë Drejtësi dhe Uniteti, drejtuar nga kryetari i kësaj partie Zoti Shpëtimit Rizi, zhvilloi një vizitë dyditore në Prishtinë, ku u takua me drejtuesit kryesorë të politikës së Kosovës. Në fillim të takimeve, delegacioni u prit nga kryeministri i Republikës së Kosovës, Zoti Hashim Thaçi. Gjatë takimit Zoti Idrizi parashtroi kryeministrit të Kosovës pikat programatike të Partisë Drejtësi dhe Unitet, me qëllimin e kësaj force politike. Partia Drejtësi dhe Unitet është një parti me karakter kombëtar që tenton të sjellë në kohën e sotme frymën kombëtare, tha Zoti Idrizi. Zoti Idrizi dhe Zoti Thaçi ishin të një mend për institucionalizimin e bashkëpunimit ndërmjet Partisë Drejtësi dhe Unitet dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Kryetari PDU, Zoti Shpëtimi Idrizi, u prit nga Presidenti Republikës së Kosovës në Selinën e tij në Prishtinë, ku zhvilloi një bisedë të gjatë mbi sfidat e Shqipërisë dhe të Kosovës dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Ai theksoi nevojën për krijimin e një komunueti ekonomik shqiptar. Duke qenë ekonomist në profesion, jam i bindur se një treg i përbashkët dhe i konsoliduar është në të mirën e mbar rajoni dhe jo vetëm të shqiptarëve, tha Zoti Idrizi. Presidenti Sejdiu përgëzoi PDU-n për punën e bërë deri tani dhe nxiti për një punë të vazhdueshme konstruktive në pikat programore të kësaj partie. Në vijim të takimeve të tyre gjatë ditës së parë në Kosovë, kreu i Partisë Drejtësi dhe Unitet zhvilloi një takim në mesditë me kryetarin e Kuvendit të Kosovës, Zotin Jakup Krasniqi. Kreu i PDU, Zoti Idrizi, analizoi rolin që PDU ka mbajtur dhe vijon të luajë në politikën shqiptare dhe historinë e saj në Kuvendin e Shqipërisë. Zoti Krasniqi, pasi dëgjoi përmbledhjen e Zotit Idrizi mbi PDU-n dhe çështjen kombëtare, vlerësoi se çështja çame mban në vetvete një histori shumë më të dhimbshme se historia e Kosovës, e cila tashmë ka gjetur rrugën e saj të lirë. Gjatë qëndrimit të tyre në Prishtinë, drejtuesit kryesor të PDU-s zhvilluan një takim të veçantë me shoqatën e invalidëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kemi ardhur të shprehim vlerësimin dhe mirënjohjen jo vetëm të Partisë për Drejtësi dhe Unitet, por në radhë parë të gjithë komunitetit të shqiptarëve të Çamërisë për ndaluar dhe vlerësuar figurën lapidare siç është edhe i madhe Demi Ashari apo Bacu Kry. Në ditën e dytë të vizitës në Prishtinë, drejtuesit kryesor të Partisë Drejtësi dhe Unitet zhvilluan një takim në zyrat e Aleancës Kosova e Re, ku pritën nga nënkryetari kësaj force politike Zoti Ibrahim Gashi. Takimi ishte shumë miqësor, ne shprehem respektin e thellë që prezidenti ynë dhe Partia Aleanca Kosova e Re ka për këtë subjekt politik. Në fakt shprehem admirimin e thellë për kurajën që ka përfaqësuesi i tyre bashkë me kolegun e tij deputet në Parlamentin e Shqipërisë për të ngritur, avancuar, përfaqësuar densisht të drejtat e komunitetit të Çam. Besoj që çështja e shqiptarëve të Çamërisë, ashtu si çështja e Kosovës, çështja e shqiptarëve në Maqedoninë, Preshev dhe kudo, nuk është thjesht çështje e këtyre pjesëve të veçuara, por është pjesë e gjithë reagimit të gjithë shqiptarëve. Partia Drejtësi dhe Unitet dhe Lëvizja Vendosja kanë zyrtarizuar bashkëpunimin që do të kenë këto forca gjatë së ardhmes me qëllim primar zgjidhjen e çështjeve kombëtare shqiptare. Vetia e shqiptarëve për çështjen e Çamit është më e lartë se sa kur më parë dhe besoj që kjo është edhe rezultat i veprimtarisë Partisë për Drejtësi dhe Unitet si dhe shoqatave të ndryshme që kanë vepruar posaçërisht në këto vitet e fundit. Në fund të takimeve zyrtare gjatë vizitës dyditore në Kosovë, drejtuesit e Partisë Drejtësi dhe Unitet u takuan me nënkryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Zotin Ahmeti Sufi. Në mënyrë të veçantë, biseduesit ndaluan mbi nevojën e ekzistencës së një ministrie për diasporën, që të dyja forca politike kanë në qendër të vëmendjes. Qel zyrtarisht në mjediset e shtëpisë qendrore të